Ju nuk ma dini emrin, as kush jam, apo nga vi. Por nëse po dëgjoni zërin tim, dijeni se unë jam njeriu i vetëm, që di gjithçka rreth karaktereve të kësaj historie. Kjo është betejë disavjeçare për pushtet mes dy shtëpive të modës. Enkis Secret, të drejtuar nga Regina dhe Armandi, si dhe Icon, të Norës dhe Tonit. Ndjenjat dhe ambicjet e tyre do të mpleksin në këtë dramë të papriturash edhe të tjerë personazhe, duke thyer kështu ekuilibrat dhe duke zbuluar sekrete të errta nga e kaluara. Një koleksion i ri, një dashuri e re, një mik i vjetër apo një plagë pambyllur, se çdo të ndodh me fatet e personazheve tan mbetet për të zbuluar. Kë koleksion i ri ka për të ndryshuar emrin e shtëpisë sonë të modës. Jam shumë i lumtur për këtë. Asi e vëm dyshim e dashur, e kam dizajnuar unë. Po Armandi, çfarë mendon? Oj, ai idioti mos ma prish humorin tani. Ai s'e ka mendje fare tek kompania, ai ka mendje vetëm te ana financiare. Për të ka vdekur kreativiteti dhe sipër mos mjaftonin të gjitha këto, problemi ti më i madh ti e di cili është. Po çfarë ke fjalën? Ti dallaveria e gjithë dhe më bë sikur se di. Ti e di që ai është në lidhje me Ivankën? Diska kalimtare, dashur, se gjithë të tjerat. Po jo, dritë është ndryshe këtë herë. E kam parë vërtet në vështirësi. Si këdo. Alo? Alo, ku je? Jam tu me Gjiko. Dhe ti si gjithnjës mund të flasësh. Më duhet urgentisht flasë me ty, më duhet të takoj nga afër. Po kaloj pastaj nga zyra. Mirë, mirë. Por duhet... Sot vjen ajo modelja shqiptare që jeton në Francë. Ti duhet kujdesesh që ta sistemosh në hotel. Shketi ta sistemosh si dush, kur dush, qa dush. Si nuk më rëshove i herë. Ma, ma veç moral, ma së boj. Iga i erun. Vazhdo, vazhdo, Gjike. Ćao. Ćao. Si e? Ishte nerva të tajtë shefi sot. Këshu ishte që në mëngjes. Do këtë bërë lafe dje me Regina. Mendoj se situata dhe anim po bete pa përbalu veshme. Iga, Iga, më pashme. Me situatën që është krijuar, tani kam frikë edhe të takoj. Fakti që jemi modele të dy agjensive të ndryshme nuk në ndalon që ti jemi mikesha. Po që mikesha, me qëra fjale këtu, që me ndonë për atë modelen që në vinde nga Parisi? Nuk e njofë personalisht, e pash servisin fotografik nuk mu duku shë disë qëfarë, por thunë që është shumë e rezikshme. Po që rezikshme për qëfarë? E po ajo i ha burrat. Oho, ti punon për Norën. Nuk e kështu hallësh, po unë me Armandin në krye që i ndronë ato gratë si kolaret, gjoj që ngellet për të parë. Ti e di që së më përqenë kur vjenë zyrë, se kam besën Marjetës dhe sa po la zyrën. Po, po, sigurisht. Pa më varësi se jam lodhur duke bërë dashnoren tënde, duhet të thejmë diçka mjaft serioze. Që e këndodhë? Kam frikë se kam ngellu shtatë zanë. Ti e ndjenjit situatës, kemi probleme ekonomike, koleksion i ri. Si kur më the në i gjëtë re, koleksion i ri sigurisht. Lutem, mos e ngri zërin. Të njëta gjëra keti, mos e ngri zërin. Hallet e tjerve, hallet e tona, koleksion i ri, jotë shoqe, shtëpi e modës. Gjithçka në ndan edhe, as ky fëmis në mban dot. Do t'a shohim pra tani. Qarë do shohësh ti, mo? Do t'a shohim, thot. Si ke fëtyr më thua mua, do t'a shoj. Nuk më intereson. Merë një vendim për këtë gjë. Merë vendim për këtë situatë që ne ndodhemi. Se ndryshe në të kundërt, do t'a di unë se çfarë do bëj. A që do të thuash me këtë ti? Ti thjesht ke për t'a parë. Përshëndetje. Çdo gjë mirë, a? Kur s'kam qenë.
një udhëtim i të mërshëm. Pastaj nuk po gjej askund të merr bagazhet e mia. Jam tmerrsisht e lodhur. Nisa me kam marr. Si that? Jo, jo, po thua për bagazhet tua që të sjellim një taksi për të sjellë nga mbrapa. No, çanta ime. Jo, duhet të gjesh njëri shumë të besuar, sepse unë aty kam gjithë make-upet e mia dhe pa make-up nuk kam ku shkoj. Sa vura kam në këtë vend, më zufrym. Po ti me çfarë merresh që nuk të shohim në kompani? Nuk më intereson, unë dashuroj natyrën. Kam menduar të gjej një fermë të shpëngulem atje. Për sa i përket marrëdhënies me Timat, nuk e zgjë fare. Me qira llafit e kytat, sot erdhi në zyrë Ivanka. Ja është një prej arsye duhet të largohemi. Po ulërista si e çmendur. Shpresoj ta kem dëgjuar për së prapti, por mendoj se mes tyre më trego. Jemi vonë me të gjitha modelet, pëlhurat. Njërë të gjona kam tëna këto vite si një për teje. Dy herë më vjetë i bojmë të sene, e të dyja vjetë njërë të sene një për teje. Po, për ti e di shumë mirë se si qëndronë çështja kësaj radhe. E din që linja Enkis është në krizë financiare dhe për këtë duhet të punojmë që të nxjerrim në pa produktin tonë. Prandaj duhet të mbështetemi fort te personalizimi. Puna jote është vetëm me bë klientin dietonik. Kam vetëm një frikë. Më ka bërë me dije Gjergji, fotografi i Sergjos, se këj fundit ka realizuar një koleksion të jashtëzakonshëm dhe ka ndërmend ta prezantojnë në vilën Armandos, buzë pishinës. Duhet morën vesh diçka rreth kësaj. Edhe për këta na mundën a me përdorë shoqërimi disë anës me Engji. Ana s'ka për të hapur gojkur. Mos e vrit mendën për atë punë, merë në anë me këta gjana. Spirti im punë e paqme, gjithçka kisha ideuar dhe është frymë e koleksionit. Po, me të vërtetë shumë e mrekullueshme, bravo. Rriti rroge, s'ka. Kemi nevojë pak për financimin e sfilatave, reklamave, por Armandi as merret fare me këtë punë. E di, shpirt, e di, po mirë Armandi, por problemi qëndron te Dori, i cili nuk bashkëpunon fare në kompani dhe kjo ka për të kthyer problem, më beso. S'është i prerë fare për këtë punë, mbi të gjitha unë duhet të them diçka. Pas kemi sekret, dhe sa i dashur e këtë moment, më thuaj. E kanë parë në restoran me Sabrinën. Sabrina kush? Zëdhën se Norës. Wonderful, ishte vërtet wonderful, apo jo Gjensila? Ja, kanë gjetur emrin perfekt, emrin më të bukur nuk mundet që të përshtatej më shumë. Po mirë, si të duken aktorët tanë, Gjensila? Ta një nga t'ja njës dhe nga t'ja bitis. E Nida, si ndihesh e dashur? Ua, si një francese vërtet. Të lodhi rruga? Ja, me priti gjiku. Pa në valitze, qanda t'i ke sistemuar. Gjike! Pa, me sistemoj gjikë, ja. Nëse të ratho gjikën ta. Ta një kush është Ana, se se kuptova? Ana unë jam. Ana unë jam. Dijo, o Delvis, ti kishe grua dhe dashnore, a? Po. Qa thua? Na dy të këtuar dhe sosë. Qëmi urtë, po si mundesh që ti menagjosh? E ka dhe shosë. Se këshu nga këllë si urtë këtu, si më seriozi. Shiko qa do ndodhi, do na thoni qa do të puntatën tjetër se jam shumë kurja. O Delvisin e, bëjmë zapë me Delvisin. Ivan ka të njërë nga marrë dhe pagurat. Gruja po. Urime për shtatë zaninë, të më ndjetë nga në të fatë. Një episodet e radhës. Nuk keni parë as gjë akoma, mirë të tenki. Pris një episodet e radhës, se nuk i dihet. Jam apo si jam shtatzan? Apo do jetë dikush tjetër shtatzan? Dhe më të tjetër shtatzan. Enki, si ishte kjo eksperiencë për ty si aktore? Më shtoj më kusim. Unë doa të falenderoj Pietron që më ka bërë grua të pakte në film, se në jetë më baroj kjo. Business woman më ka bërë, qëfar mund të thej mund të keshë për këtë serial, do me thënë, gjitha mi ka bërë, grazie, Pietro. Okej, Tobias, si me ndonë ti se do të vazhdoj Wonderful? Që shë vërteta, unë në dalim nga tjerët këtu, jam pak më në djeni të gjës, pasi për punoj me Pietro në vimësin e episodeve. Do t'jen episode mjaft intensive, më të gjata në minutaj, dhe asgjë nuk është ashtu si që duket. Mu duk... Që mund të themi, mund të mbyllim me këtë, do më thënë.
Pietro, faleminderit Tobias. Pietro, mu duk sikur të gjithë personazhet janë përshtatur pak a shumë edhe karakterit të secilit nga konkurrentët. A ishte e vështirë shkrimi, domethënë të shkruash një skenar që të kemi një nga një puntat, domethënë çdo puntat ka një telenovel, nuk është pak apo jo? Është e vështirë tua përshtatës rolet? Ma io ci ho provato, spero unë nuk përpoqa dhe shpresoj që t'ja kem arritur, por ato u treguan shumë të zot, ky ishte episodi 0, sepse ishte i shkurtër, episodi i parë do t'jetë më kompleks, dhe do t'plotsoj të gjithë role dhe personajet, por vërtet u treguan të zot. Nuk për të prezentuar, por për të parë episodin e radhës, se pas ka shumë surpriza. Po pra, ishte vërtet shumë interesante dhe unë kam vërtet shumë, por shumë kuriozitet se çfarë do ndodhi në puntatën tjetër të wonderful. Okej, tani një duart trukite për ju, një rrisa. Unë kam bindjen që deri në fund të spektaklit dy botë ju do bëheni mjeshtra të kamerave. Në me thënë që tani ju do shumë kamera, ja dhe Reinaldo. Bajtë shumë tri. Imagino deri në fund, Reinaldo, që do bësh ti këtu. Do t'i bëjtë gjitha. Ta të lumë të ty. E kam vendosur.